Përshëndetje njerëz mirë se ardhni në video tjetër. Unë jam Xahi dhe sot njerëzina do të kthehemi me një video tjetër, jam me një video krejt ndryshe, jam çishin e kashin për momentin jam. Ne jam të masë të cilë, jam ku edhe ne të cilë këshusuf. Edhe një që që një ka shini vektrën e kina, nejsa kirën e kina për masë ku kina fonë, se kina me bo një video e keni di, përshumë më keni të fonë za bani një video për karë, më keni të fonë bani për vëzitja sane, po djam, një ka shini vektrën e kina për masë, që një ka shini bëmi që është najpë për momentë. Unë e djam që atë du me thonë, ju kësha lukë thonë në këtë video, bani 50 like për këtë video, asyja se kom ja vlejt, djam, kina më munu sa ma shumë. Mi u ka dzu për kërë edhe sen e tja. Ju kësha lutonë e gjemë ata që të këshën ishtë ashtë vitëm 50 like gjithësysh. Bani shirë, ferotët, Opelit, Opel Vectra 2.6, benzin zdjemë. Kena mu mënu ka pak dhe video edhe në kalunë në kuj këmbo do me thoh kamirën për masë. Për momentin kamirën nuk e kam për masë në gjithë të spileri. Më vjen kërë njëzë. Qa du me thonë, bani like videon. Shpesej se kom i pëqyri jep një mnim njuf për këtë bishën këtu edhe kena me këshën mater edhe sen e tja. Shkujt! Ok, njerë, që shini ka shini, tu e kina vektën, po nuk jam me stabil dhe mund me atë stabilin se ma mund telefonin drejt. Që shini ka shini, ina që tu të një vend për masit të cej, që tu bot pazorin dealer. Ok, jam shpesej se s'ko mollë kërkush që vjen a i kush, s'kam qaj i baj. Ok, jam i kina Angelet, vetja ku mund t'u djem, e nëjse Angelet edhe pusht, e kina këtu të cani ku ngrejhet, kini ka shini. Bani ki djem halosu ly, nash ta kina me lyke kirin, mara klit kirev djem, i ne ka shini edhe bëmik se është nalti mund t'un, dhe më thosht se gët djem nuk bjen. Po që tash që ja ka njës, okejrën janë të orë, nuk e di pëse janë bashkë zojë këtë janë njës në vetë dhe jam gjithë ka me posë për ngesa. O këtë janë drita për poraj, kina veç Angelet dhe që qini ka shini një kopë dyra spufa dhe me thonë të mund të unë e knenaj. Okej, bëmik së është të dukte për najzi, kina dyra spufa dhe jam ku është me save dhe me thonë dhe jam unë shavesh pak me këtë telefonin, dhja po duket, në ko ka zanë heq. Dhe me thonë dhe jam këtë janë aspufat e një kiri tjetër një audis. Nësë ka bufësha RS kote, nuk uko bashkë RS, po uko një model pak më ndryshe për tje. Vake djemë thash, kalujem qita, tujnë që është ty vake një azina, qini ka shene, tu e kina një stiker. Ok, një ka shene. Okej, fillën e djemë 16 që i ko, po kina mi andru, që kina pak të sound system, ose të zoni djemë, ose të muzika që që ko. Në moment në jam një akum ulje, një ka ishin e pao qollën e ko nejze për fëqus edhe dy bofera i ko. Nejze dhe jam tash i kumë bon njejt, ata cëtë nuk e kini po i ko GBL 1200 Watt i ko dët njejt. Një ka ishin e dët njejt, tu e kina... I kina djem gëpikën s'pja qelë, mas nashtë aja qelë nuk e di. Tu e kina vinten, zvëshnikat për djem, kina mishtin kuti për që besen edhe një kuti ku pas me mërë, sëtë po pas në haru. Nejse, oke djem shkina për pora, qa du mjë thonë kërë është automatik, se shumica më kanë thotë, za bane një video. Manual, që kështë automatik. E kena një tablet djemë GPS-in, dhe më thonë shtepër nice. Në nëshë përdu të ashtë me mshetë diren. Okej, i një ka shene. Tepër nice o t'jo duke. Shkjona të bëmikës, bëmikës e në kene po djemë bëmikës e së përdu mjau reklamu qaq. Bëmikës o që do në qatë du me thonë djemë. Pja qelo maturin, shkjona të maturi. Dhe më thonë shme mile djemë. Për i ka dhe kilometrojat. Këtu i kena GPS-in. Visë sa e kumë lodhë, jenë personal vetë e kumë lodhë. Shqo ka pikë, o këtë jam shkëna të maturi. Dritat në fakt djem. Ishte në olëm. Sa është të mësu t'i go kërët. Së zdi autero kamira, se s'pëtu mja këtë djem. Ta qilëm hovën. O këtë jam e këna një matër. Veçanë. Janë shumë trollë në Kosovë se gjindën. Ka dhe janë për ju e qaqë shumë. Dhe më thosht me 6 Shvajcica se i dhe na me 6 vena se dikë benzin dhe jam. I kina 6 e kina filterin së për dhe jam. Edhe qa du mi thonë zoj qa ka mund punë këtë kërë ekstra. Pësë dhe i kam qecat në vete, po qecat i kam. Dhe më thot dhe jam, ku ta më shelëm ose nese. Ku ta qelëm, dhe më thot i dhejsh dritat. Një ka shene, këto nuk i ka në pelat. Nese o pelë e përshamu modeli i vektrës. Tu e ja kum drejqë vetë jam. Dhe më thot ta ashtu nolën këshene. Të shkojnë të ashtu unë allë. Unë allën. Ok, dhe me kena filtirën së përë që shini ka e shini. Ashtë njën se e pa në zonën e furë. Për ta shë që atë dujna me bo djemë na. Dujna vish me këshirë na i pëllës nuk ka asë jo se nasa nuk në thujnë cëmë, për nuk i djetë. Maturën e ku më lo, më thodhë maturë është i lonë, shini ka e shini. Maturë është i lonë tipe akumulaturë 80 ampera është. Edhe kjo është i lonë. Teli muzikës është që të djemë, dhe më thodhë për milonë muzikës, dhe më thodhë fëqi maksimum djemë. Qekë shënë e qështë duke që slotit, më neshë përdu më largu pak pikiret, është tepe një pomi e fut me BMX. Shumë pak djemë në Kosovë se kohë kësë sani. Unë e qa du me thonë djemë, unë e vesh përdu me pozicionu telefonin që tëmë.
Edhe t'ja nguina zhuëme, unë vishta këthej pak qëte. Okej, okay, jam për dhe i zonë. Kini një zhume, besem nuk I di asën e qysh është. Po ne që putu me jam kalzu edhe pak muziken. Ne zem në kja kom lejca zonin, se kjo lokali kjo kam shet. Ok, jam. Ok, jam. Muzika është shumë e nojtë. Unë jam për nojtë edhe për shkujna pak që zmenë të këta këshirë kejtë në detoje. Kështë që shkuj. Jam është një po me pak. Nuk e di alë bashkë mirë. Asyja se nuk kam kujlo për shkujnë. Në bëllo është nga GPS-it. Ok, jam. Osh pak I një ka shene I ko kiri dhe sene kam investu edhe dhe pove ma shumë Po puna një se një nuk po kam ku ko puna se edhe me Ramazan një nako Edhe një sa du mjë thonë Kënje du të mjë vëzit ka dole asyja është është veni keq Këtë në muzikës pak zonën O shumë rruga e keqë Një zonë e qa du mjë thonë E një zhjumen e ko dhe flok nështë Nuk I dija ka qi flok asyja ose është dit Po kina mi a qi dhe pjes ku ka qi të edhe flok Dhe më do kina mi ko pjes Këtë edhe izi drita në koleza në isan Ok njëz, unë e qa du mi thonë ta është jena në vëzite që të janë t'i kuj njëz Këtë jam, shini ka shini këtë e kohë dhe njës të i këshë që të është një vend të I për e I fut, po nuk e ti djem që që të të shina të të I të cëja edhe puna djem të ashtë telefonin në shpemoj pak në duhe nga në pak Po të janë da pjesë djem ku kina me bo edhe një video tjetër me kire dhe më kohë juve shone Ok njës, dhe në qatë du mi thonë që ke ke video u kom pak nashta ju qa që gotë që shkini prit nashta ku me di qa po dione po djem e bona pak shot asyja se telefoni nuk muja mojnë dur që me mpona I pëllet s'kam të loshe njës unë e gjatë du mi thonë shpesej si kom ju pëllqy video nësë ju pëllqet jem video ju kësha alu tone bani I bëna 50 like dhem për këtë video asyja ose javli ju duha kajtë vetjem njëm në video tja pisa